Tre makina janë djegur në orët e para të mëngjesit në Tiranë. Kamioni në pronësi të shtetasit AT është djegur në fshatin Baldushk dhe dyshohet të ketë qenë një zjarrvënie qëllimshme. Makina Ford me targa TR709A në pronësi të shtetasit Ervis Aroka është djegur totalisht, ndërkohë që dhe makina T-Benz me targa TR4715 në pronësi të shtetasit Ilir Tishka është djegur. Policia ka nisur hetime dhe nuk përjashtohet pista e zjarrvënies së qëllimshme. Sekuestrohen 54 kg kanabis në aksin Korç-Pogradec pranë fshatit Petrush, ndërsa policia po punon për vënien në prangat e autorëve. Lënda narkotike u gjet në një makinë tip Alfa Romeo gjatë një kontrolli rutinë të policisë. Policia e Korçës po punon për të vënë në pranga transportuesit e lëndës narkotike, të cilët kanë braktisur makinën sapo vënë re uniformat blu. Gjykata e krimeve të rënda ka dënuar me 63 vite burg nënt antar të një grupi kriminal që kryenin grabitje me armë të bizneseve në zonën e Vlorës. Sipas dosjes penale që prokuroria ka hetuar, nënt të pandehurit kanë qenë autor të disa grabitjeve me armë zjarri ndaj pikave të bastave dhe karburanteve. Në kuadër të operacionit Petrolum janë arrestuar nga policia e Fierit dy shtetas të dyshuar për falsifikim dhe vjedhje të kryer në bashkëpunim. Në pranga kanë rënë Sabaudin Kasa, vjeç 48, banues në Patos Fier, si dhe Shefqet Kasa, 58 vjeç, banues në Fier, administratori subjektit Kasa. Ndalimi këtyre dy shtetasve u bë pasi akuzohen për veprën penale të falsifikimit të vulave.